Kërcësia juaj, ambasadori I plot fuqishëm I Armenisë, zotin Tigran Mqrtchyan. Mirë se vini në Shqipëri dhe në televizionin publik. Vini për herë të parë në vendin tonë. Si konsiderohet marrëdhëniet mes dy vendeve tona në Jerevanin zyrtar? Ambassador of Armenia, Mr. Tigran Mqrtchyan. Welcome to Albania and to the public television. You are coming to the country for the very first time. How are the relations between our two countries considering the official government in Yerevan? Thank you very much for the invitation. It's a big honor for me to be an ambassador, to be the ambassador of Armenia in Albania. Është nder për mua që të jem ambasadori I Armenisë në Shqipëri. You are right. It's the first time I am arriving here, and the very first impressions from my very first day in Albania are extremely positive. Keni të drejtë, është hera e parë që jam në Shqipëri dhe përshtypjet e mia për Shqipërinë janë shumë pozitive. I find not only the weather very warm, but also the people are very warm. Shoh që jo vetëm koha, por dhe njerëzit janë shumë të ngrohtë. The relations between Armenia and Albania, to put it diplomatically, have huge room for improvement. Marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Armenisë, duke e thënë në mënyrë diplomatike, ka shumë vend për përmirësim. Even though diplomatic relations were established in 1993, the embassy from Athens has been covering Albania, but the regularity and the intensity of the relations have not been strong enough. Edhe pse marrëdhëniet diplomatike u vendosën që në vitin 1993 dhe ambasada e Athinës e ka mbuluar rajonin e Shqipërisë, marrëdhëniet dhe intensiteti I tyre nuk kanë qenë të mjaftueshëm. Due to several mainly technical difficulties or issues which have not supported the intensification of the relations. Ka shumë çështje të cilët nuk e kanë ndihmuar në intensifikimin e marrëdhënieve. For example, I will be handling the credentials tomorrow to the president, and the recall of the ambassador is of the ambassador of Armenia who went back in 2016. Për shembull, unë nesër do të dorëzoj kredencialet tek presidenti, por ambasadori që ka ikur në vitin 2016. That is to say that for 6 years Armenia did not have ambassador. I mean, there was no ambassadorial coverage for Albania. Although embassy in Athens was responsible for Albania. Që për 6 vjet nuk ka pasur mbulim nga ambasadori armen në Shqipëri, por në të njëjtën kohë ambasadën në Athinë ka pasur në përgjegjësi. But nevertheless, I should also add some positive things, such as international cooperation, especially on multilateral level. Megjithatë, më duhet të shtoj se ka dhe disa gjëra pozitive si bashkëpunimi ndërkombëtar në nivel multilateral. So Albania and Armenia have been mutually supporting each other in international organizations such as the United Nations or the Council of Europe. Armenia dhe Shqipëria kanë mbështetur njëra tjetrën në marrëdhënie ndërkombëtare siç janë Kombet e Bashkuara ose Këshilli Evropian. Albania is one of the countries which also joined and supported Armenia in its authorship of UN resolutions of prevention of genocide, for example. Shqipëria ka qenë një nga vendet e cila ka suportuar Armeninë në rezolutën e tyre në Kombet e Bashkuara për parandalimin e genocideve. So these are positive signals, these are positive steps on which we need to build on and further enrich our relations. Këto janë hapa pozitiv në të cilët do duhet të ndërtojmë mbi to dhe të pasurojmë marrëdhënien tonë. So, you know, I find myself in a position where we need to work in every single direction in terms of interstate cooperation, in every single direction. E gjej veten në një pozicion në të cilin ne duhet punojmë në çdo drejtim të mundur në nivelin ndërshtetror. And since my capacity in the past as ambassador, I was covering 3 countries also in the past, Baltic states. I have this experience, so I'm going to use that experience to be actively engaged in Albania and you know, progress the relations. Eksperienca ime më parshme më ka bërë që të mbuloja 3 vende baltike, kështu që unë kam këtë eksperiencë dhe do ta përdor këtë eksperiencë për të përmirësuar marrëdhëniet midis dy vendeve. Dhe ishte një kënaqësi shumë e madhe që jeni ambasador në vendin tonë. Një nga vendet me historinë
më të jashtëzakonshme dhe më të vjetër institucionale në kontinentin ton, por pavarësinë e rivendosët në vitin 1991. Si ka ndryshuar Armenia prej atëherë? It is an honor for us to be here, for you to be here, and Armenia is one of the countries with the oldest and most extraordinary institutions in our continent, but you gained your independence in 1991. How has Armenia changed since then? Thank you for the question. Since 1991, Armenia has changed immensely. Që nga viti 1991, Armenia ka ndryshuar shumë. You're right to note that Armenia is a country with old traditions, ancient traditions, but in a way a young republic. Keni të drejtë që thoni që Armenia është një vend me tradita të vjetra antike, por është një vend me një republikë të re. So in our state building since 1991, in those 3 decades of post-Soviet period, we have been often looking back at our rich history, at our statehood periods, dating back to 3,000 years. Pra në historinë tonë prej 3 dekadash që prej pavarësisë që pas erës sovjetike, ne gjithmonë kemi shikuar prapa për historinë tonë 3000 vjeçare. But naturally, the nature of everything, including politics, has dramatically changed in the 20th century, and we have to take into account the modern realities. Por naturalisht, politika ka ndryshuar mbas shekullit të 20 dhe duhet marrë parasysh dhe politikën e kohës. Including also the power projection that Armenia has with its limited resources and yet with huge and immense diaspora communities worldwide. Duke marrë parasysh dhe se sa e limituar është Armenia nga resorset e saj, por gjithashtu dhe impaktin që ka në Armenia has been moving in the direction of democratization, something that has been the route for Albania as well. Armenia ka ecur drejt demokratizimit, gjë që ka qenë ngjashme edhe për Shqipërinë. The road to reaching to where we are now has been very tough. It has not been smooth. Rruga për të ardhur deri këtu ka qenë e vështirë, nuk ka qenë shumë e thjeshtë. But I hope that we have achieved, as of now, I can say that we have achieved much in terms of liberalization of the economy, in terms of the media freedom, in terms of freedom of expression, and in general, the basic freedoms that are the basis of democratic society. Mendoj se deri tani kemi arritur mjaftueshëm shumë, si për shembull për liberalizimin e ekonomisë, lirinë e fjalës, lirinë e të drejtave të njeriut dhe çdo gjë që ka një shoqëri demokratike. Of course, in this also I should mention the fight against corruption. The fight against corruption as well. Fight against corruption. So right now, when you take all the statistics and indexes or ratings that are given by international institutions, Armenia has progressed a lot, especially over the past 2-3 years. Duke marrë parasysh indeksimet dhe statistikat që jepen nga institucione ndërkombëtare, Armenia ka përparuar shumë, sidomos në 2-3 vitet e fundit. But we have not achieved where we would have liked ideally to be. And this progress, this process of reforms and further democratization should be continued. Megjithatë nuk kemi arritur aty ku do donim të ishim dhe ky proces reformash dhe demokratizimit do të vazhdojë të ecë. Also, I should underline, this is extremely important, that after the war in Nagorno-Karabakh in 2020, the 44 days war, there is the feeling of shock in the Armenian society, and we need to overcome this shock. Më duhet të theksoj që pas luftës 44 ditore në rajonin e Nagorno-Karabakut, populli armen ka një ndjenjë shoku dhe ne duhet ta kalojmë këtë ndjenjë shoku. But I should say that in its 2,500, 3,000 years of history, Armenians have sometimes, there have been such shocks in our history, and we have always overcome with dignity. Megjithatë, gjatë historisë tonë 3000 vjeçare, Armenia ka pasur shumë herë raste të tilla të shokut në histori dhe gjithashtu kanë dalë nga këto raste me dinjitet. And I believe that this case will not be an exception. Dhe mendoj se ky rast nuk do të përbëjë një përjashtim. Pra, zoti ambasador, mendoni se komuniteti juaj në vendin tonë është një pikë takimi? Therefore, Mr. Ambassador, do you think that your community in Albania is a meeting point?
Naturally, the Armenian community in Albania is relatively small compared to other places that I have worked in, and also, compared to the community in Greece, which is huge. Komuniteti armen në Shqipëri është I vogël krahasuar me vendet e tjera që unë kam punuar, si për shembull në Greqi, që është shumë më I madh. But size is not always a sign of quality. Sometimes small communities or small, organizations can be extremely effective and of high quality. Por masa nuk është gjithmonë një tregues I kualitetit, sepse komunitetet e vogla mund të kenë kualitet shumë të lartë. And this is the case with Albanian Armenians. Dhe ky është rasti midis shqiptarëve dhe armenëve. Where we have around 30-40 families, that is to say about 150-200 people. Cilat janë rreth 30-40 familje, që do thonë 150-200 njerëz. Few generations of Armenians who have been here for a couple of hundred years, maybe 100-150 years. Disa breza armenësh që kanë qenë këtu për mbi rreth 200 vjet, 100-150 vjet. Some of them came from Greece, some of them came from Italy or other parts of Europe, Yugoslavia. Disa erdhën nga Greqia, disa nga Italia, nga pjesë të tjera të Europës, madje edhe nga Jugoslavia. But they became a vibrant community, or each one of them, everybody of them, is established in their own specialties. Por ata arritën të krijonin një komunitet këtu dhe secili prej tyre arriti të bëhesh një specialist në fushën e tij. Something that as a person, as an ambassador, I feel proud about. Diçka që unë si ambasador ndihem krenar. And a reference point in terms of further, building our relations with Albania. Dhe si një pikë takimi për të vazhduar të ndërtimin e marrëdhënieve në Shqipërinë. A ka evidenca të gjuhës apo historisë shqipe tek ju? Is there any evidence of Albanian language or history in you? Well, there are in the Armenian community here, Albanian Albanian community. There is a scholar who is doing very thorough research to find out common features between Armenians and Albanians. Në fakt në komunitetin armeno-shqiptar në Shqipëri ka një person I cili po studion për të gjetur ngjashmëri midis dy gjuhëve dhe historisë. Moreover, there are around 450 words which have common origin between Albanian and Armenian languages. Në këtë linjë ka rreth 450 fjalë ose më shumë të cilat kanë një origjinë të ngjashme midis shqipes dhe armenishtës. Armenians have been widespread. This is very well known history that we have been travelers all around the world, and there have been, especially in the ancient period, there has been much presence of Armenians, especially of aristocratic elites, in Greek or Roman courts or in Greek or Roman establishments, and since Albania was within that sphere of influence, including also in the Byzantine as well as Ottoman periods, I would not exclude that Armenians often visited here. Nga historia që dihet, një armenët kanë qenë gjithmonë një popull që udhtonin shumë dhe aristokracia ka qenë pjesë që në kohë antike dhe në kohën e perandorisë bizantine ose otomane, aristokracia ka qenë pjesë e këtyre rretheve dhe gjithashtu me Shqipëria ka qenë pjesë e këtyre rretheve mund të ketë pasur ngjashmëri midis njëra tjetrës. Since Armenians were a very active part in those periods, they were very actively involved, especially in the Byzantine Empire. In the management of the empire as well. So Armenians were actually quite active in this period. Armenët kanë qenë mjaft aktiv në menaxhimin e perandorisë bizantine dhe si të tillë kanë qenë mjaft të përfshirë dhe me vendet e tjera. Zoti ambasador, Armenia ishte shumë e përditësuar në lajmet tona me konfliktin me Azerbajxhanin për hapësirën e Nagorno-Karabakh. Si është gjendja e tanishme në këtë rajon dhe mundësitë që Armenia ta zgjidhë atë? Armenia was very focused in our news, especially in the conflict with Azerbaijan over the Nagorno-Karabakh space. What is the current situation in the region? I would like to make a small correction because it's sometimes used that it's a conflict between Armenia and Azerbaijan over Nagorno-Karabakh. Do të bëj një sqarim të vogël që zakonisht është një konflikt I Armenisë me Azerbajxhanin mbi Nagorno-Karabakh. This is what usually the Azeris are presenting because when we are talking about a conflict over a territory, that means that it's a territorial conflict. Këtë zakonisht e thon azerët, të cilët thonë që është një konflikt mbi territorin, zakonisht është
mbi atë territor. The reality is that it's not a territorial conflict, it's a conflict about the rights of the Armenians to live the way they like in a territory which has been theirs for several centuries, for thousands of years. Në fakt nuk është një territor konfliktual, por është një konflikt mbi të drejtën e armenëve për të jetuar mbi një tokë të cilën ata e kishin dhe e kanë pasur për mijëra vite dhe kanë jetuar aty. So the situation right now is not a very, I don't have many good things to tell about this conflict right now. Në lidhje me këtë situatë nuk kam shumë gjëra të mira për të thënë për të. So after the war, Azerbaijan has tried to capitalize on its victory, which it gained by the support of Turkey. Pas luftës, Azerbajxhani është munduar të theksojë fitoret që ka fituar pas luftës. But we believe that any conflict, especially such conflicts, need a fair, just solution where there are not absolute winners and absolute losers, where there are not humiliators and humiliated ones. Unë mendoj se një konflikt i tillë dhe çdo konflikt tjetër kërkon një zgjidhje të drejtë dhe në të cilën nuk ka një palë humse dhe fituese ose nuk ka një të poshtëruar dhe një poshtrues. After the conflict, Azerbaijan has fiercely resisted to use the term Nagorno-Karabakh region. They are saying, Azeri leader is saying that there is no region called Nagorno-Karabakh, for example. Pas konfliktit, Azerbajxhani refuzon të përdorë shprehjen Nagorno-Karabakh, por thjesht thonë që nuk ka një zonë që quhet e tillë. Additionally, the Azeri leadership also is saying there is no Nagorno-Karabakh conflict. The conflict is solved. It's in the past. This is what they say. Për më tepër, Azerbajxhani thotë që nuk ka një konflikt që quhet Nagorno-Karabakh, është diçka e zgjidhur që i përket të kaluarës. Additionally, and third point is that they're saying that the internationally mandated format called OSCE Minsk Group co-chairs, this format consisting of America, United States, France and Russia, they're saying that this format does not exist anymore. It's a thing of the past. Për më tepër thonë që mandati ndërkombëtar që përbëhej nga Amerika, Franca, Russia, Rusia dhe nuk ekziston më sepse konflikti është i zgjidhur. But the reality is that Nagorno-Karabakh region exists. There are Armenians who live there, and there are Russian peacekeepers located there, which came there by the agreement signed between Azeri president, Armenian prime minister, and Russian president. So Azeris gave agreement to having the Russian peacekeepers in Nagorno-Karabakh, and in that agreement there is the term Nagorno-Karabakh. Por e vërteta qëndron që zona e Nagorno-Karabakut ekziston, atje ka armenë që jetojnë dhe ka paqëruajtës rusë, të cilët kanë ardhur me anë të një marrëveshje që është firmosur midis Armenisë, Azerbajxhanit dhe Rusisë. Dhe Amerikës dhe Rusisë. So the region of Nagorno-Karabakh, as such, as the name of Nagorno-Karabakh, is not up to Azeris to delete from history. It exists. Pra, rajoni i Nagorno-Karabakut nuk është në dorë të azerëve që ta thjesht ta fshin nga historia ose ta fshin, por ekziston. Similarly, the conflict has not been solved yet. Në mënyrë të ngjashme, konflikti akoma nuk është zgjidhur. In 2020, there was a use of force, there was a violation of all international principles and international law to impose a solution by the use of force. Në 2020 kishte përdorim force dhe kishte një shkelje të parimeve ndërkombëtare për të imponuar një. But the conflict as such has not been resolved because the root cause of the conflict is about the status of Nagorno-Karabakh, and this has not been solved yet. Por konflikti nuk është zgjidhur sepse rrënja e konfliktit është Nagorno-Karabaku dhe kjo pjesë nuk është adresuar akoma. And this is the opinion of not only ours, of not only Armenia, but the international community is of that opinion that the conflict has not been solved and it needs to be solved. Dhe ky nuk është vetëm mendimi jon, por është mendimi i komunitetit ndërkombëtar që mendon se konflikti akoma nuk është zgjidhur dhe duhet zgjidhur. And it's not accidental that in the very last statement of the President of the Council of Europe, Charles Michel, he mentioned, through his spokesperson it was mentioned, that the root causes of the conflict of Karabakh need to be addressed. Dhe për më tepër nga
nga Jean Michel I komunitet Charles Michel. Was it Jean Michel? Jean Michel I komunitetit evropian tha që konflikti akoma nuk është zgjidhur sepse duhen adresuar rrënja e konfliktit. So it's the safety since the signature of the November 9th agreement 2020 until now, Që nga firmosja e marrëveshjes së 9 nëntorit të 2020-s deri më tani, what we are seeing is continuous provocations in Karabakh as well as on the borders with Armenia. çfarë po shohim janë provokime të vazhdueshme në Karabakh, si dhe në kufirin me Armeninë. Violation of the November 9th agreement has been constant and continuous. Shkelje e marrëveshjes së 9 nëntorit kanë qenë të vazhdueshme dhe konstante. Azeri forces have even occupied several areas on the borderline area of Armenia proper, Armenian territories. Forcat azere kanë pushtuar disa zona të vogla ngjitur në kufirin me Armeninë, brenda në tokë armene. Several Armenian prisoners of war are still held in Baku and they are not returned despite the calls of international community. Disa të burgosur lufte armen mbahen akoma në Baku dhe nuk janë liruar akoma. And Azerbaijani leadership is glorifying those who have taken part in war crimes during the war. Dhe qeveria e Azerbajxhanit nuk I hedh poshtë njerëzit të cilët janë marrë me krime lufte gjatë luftës. And the anti-Armenian rhetoric is on the peak. Dhe retorika anti-armene është në kulmin e saj. So these are all extremely worrying signs because Azerbaijan is talking about Armenians living within Azerbaijan, but the rhetoric and the behavior of Azeris leaves no doubt that Armenians will be fully ethnically cleansed if they are if Nagorno-Karabakh is under Azeri, authority. Dhe janë shenja shumë shqetësuese sepse Azerbajxhanët thonë që armenët jetojnë në territorin e Azerbajxhanit, por e vërteta qëndron që po të vazhdojë kështu armenët do të fshihen do të shfarosen etnikisht. I should here underline something very important. This is the interim measures which were taken by International Court of Justice in The Hague, UN Court of International Court of Duhet të Justice. theksoj masat e cilat janë marrë nga gjykata ndërkombëtare në Hag. In 2021 December. Në dhjetor të vitit 2021. So three main points are underlined in this interim measure. Tre pika kryesore përmenden në këtë. One is about the racist and anti-Armenian rhetoric coming from state bodies, from the government of Azerbaijan. So the court is calling Azeri leadership to stop this as soon as possible. E para është retorika anti-armene dhe raciste që vjen nga niveli shtetëror dhe qeveritar I Azerbajxhanit dhe gjykata ka kërkuar të ndalojnë. This is not only racist, but it's a dehumanization, anti-Armenian, so glorifying murderers of Armenia. So it's everything anti-Armenian, it should be stopped. Nuk është vetëm racizëm, por çdo gjë tjetër që është anti-armene On state level. Duhet ndaluar në nivel shtetëror. Second point is the preservation. It's the court, the International Court of Justice, is calling the Azeri government to take care for the protection of Armenian cultural heritage, which is under the Azeri control. Dhe dyta është që gjykata e Hagës I ka kërkuar qeverisë së Azerbajxhanit që të ketë të ruaj kulturën dhe historinë armene që është nën kontrollin e Azerbajxhanit. Because before the war, during the war, as well as after the war, there have been several cases of vandalization of Armenian cultural heritage in Azerbaijan. Sepse përpara gjatë dhe pas luftës ka pasur shumë raste të vandalizimit të monumenteve historike dhe kulturore armene. And the third point of the court was it was calling for humane treatment, humane treatment of the prisoners of war which are held in Azerbaijan. Dhe pika e tretë e kërkesës së gjykatës ishte kërkesa që të trajtimi njerëzor I robërve të luftës. On all these 3 points, Azerbaijan has continuously violated the proposals or orders of the International Court of Justice. Për të treja pikat Azerbajxhani në mënyrë të vazhdueshme ka shkelur kërkesat e gjykatës së Hagës. Leaving no doubt that Nagorno-Karabakh under Azeri control means
Karabakh without Armenians. It means ethnic cleansing. It means, in a way, genocide. Për te çdo dyshimi, do të thonë që Nagorno-Karabakh në kontrollin e azerëve do të jetë pastruar etnikisht nga armenët. You know this story very well from your experience in Kosovo. Ju e dini këtë histori shumë mirë nga eksperjenca juaj që keni me Kosovën. So in order not to have, what could be in Kosovo, had the international community not reacted, we need more active engagement in Nagorno-Karabakh. Pra për të evituar çfarë mund të kishte ndodhur në Kosovë, do duheshte përfshirje më e madhe e ndërkombëtarëve. Zoti ambasador, si mund të rregullojë marrëdhëniet Armenia me Turqinë? Mr. Ambassador, how could the relations between Turkey and Armenia be remedied, if any? Well, the Armenian-Turkish relations have been historically quite difficult. Marrëdhëniet midis Armenisë dhe Turqisë kanë qenë historikisht të vështira. Since independence in 1991, there were plans, there were mutual aspirations to establish diplomatic relations between Armenia and Turkey. Që prej pavarësisë në vitin 1991 ka pasur aspirata nga të dyja vendet për të lidhur marrëdhënie diplomatike midis dy vendeve. But these relations were not established and the borders were not fully opened because of the war in Nagorno-Karabakh. Por këto marrëdhënie nuk u lidhen asnjëherë përfundimisht dhe kufit nuk u hapën tamam prej Nagorno-Karabakut. Turkey conditioned the normalization of Armenian-Turkish relations and opening of borders with Armenia upon the conflict of solution of Nagorno-Karabakh conflict. Turqia e kushtozoi hapjen e kufijve dhe normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve mbi konfliktin e Nagorno-Karabakut dhe zgjidhjen e atij konflikti. So in the early 1990s this attempt to normalize relations failed. Pra në vitet 1990 mundësia për të rregulluar marrëdhëniet dështoi. The next active stage or attempt of normalizing relations started in 2007, 2008 and 2009. So this period. It was called football diplomacy. Pati raste të tjera kur u tentua të rregulloheshin marrëdhëniet midis vendeve në 2006, 2007, 2008, por it started on the assumption that we are moving forward with normalizing relations without preconditions. Fillojmë mbi prezumimin që do të vazhdojmë përpara me marrëdhënie të normalizuara pa kushtozime. But eventually Turkey backtracked from this, and relations did not move forward, even though there were protocols signed. They were not sent to parliaments for ratification. Megjithatë, Turqia u tërhoq dhe marrëdhëniet nuk u normalizuan edhe pse protokollet ishin firmosur, nuk hyn asnjëherë në fuqi. So right now we are witnessing the third big attempt of normalizing relations between Armenia and Turkey. Pra tani po shohim tentativën e tretë të madhe për të normalizuar marrëdhënien midis Armenisë dhe Turqisë. Turkey and Armenia have appointed special envoys for normalizing relations. Armenia dhe Turqia kanë caktuar diplomat të veçantë për të normalizuar këtë marrëdhënie. Turkey has appointed a senior experienced diplomat, and Armenia has appointed its vice speaker, deputy speaker of the parliament, who also has diplomatic experience as he was deputy minister of foreign affairs. Turqia ka vendosur një diplomat të vjetër në detyrë për të tentuar rregullimin e marrëdhënieve, ndërsa Armenia ka vendosur zëvendës folësin e parlamentit. And of course the process is under the supervision or under the guardianship of the foreign affairs ministers. Dhe gjithsesi procesi është në jurisdiksionin e ministrive të punëve të jashtme. The envoys have met already a few times. Diplomatët janë takuar disa herë deri tani. In Moscow, in Vienna. Në Moskë, në Vietnam. The foreign ministers met in Antalya. Edhe në Antalya u takuan ministrët e jashtëm. Also there are planned meetings in Armenia and Turkey. I mean in the near future, hopefully. Kanë mbledhje të organizuara për të ardhmen e afërt në Turqi. So all of these meetings are taking place under the condition that these meetings are the process of normalization is going ahead without preconditions again. Pra gjitha këto takime po bëhen mbi prezumimin se tentativa për të rregulluar marrëdhënien midis dy vendeve po ecën përpara pa kushtozime paraprave. It's early to make any conclusion now, as it is too early to make any conclusions, but let's live and see how it will progress this time. Është herët për të dalë në konkluzione, por le të shohim se si do të ecin përpara.
Por procesi I paqes me Azerbaijanin si po ecën, zoti ambasador. What about the peace process with Azerbaijan? How is that going? With Azerbaijan, well, you mentioned earlier we talked about Nagorno-Karabakh, but there is also, yes, you're right, about the process of normalization of relations with Azerbaijan. Po ju përmendëm më para dhe rajonin e Nagorno-Karabakut, por ka dhe një pjesë tjetër e cila është rregullimi I marrëdhënieve me Azerbaijanin. These are two processes, but they are in a way interrelated. Këto janë dy procese, por janë në një mënyrë të ndërlidhura. Because your question now relates to the recent talks on border delimitations, the delimitation issue. Pyetja juaj ka të bëjë më tepër në lidhje me delimitimin e kufive. On which there have been already, I mean, the deputy prime ministers are involved in a special committee with participation of the Russian side. Në të cilin zëvendës kryeministrat e të dyja palëve janë të përfshirë në një komitet me e cila ka palë dhe Rusinë. So this also includes the possibility of future opening of all transport routes in the region, including railways and also carways or mainways. Kjo diskuton dhe mundësinë që në të ardhmen të hapen dhe hekurrullat dhe transporti me makina. So motorways as well. Makina, kamionat gjithë. So on this issue there is mutual understanding that this should progress. Në këtë çështje ka një mirëkuptim të përbashkët që duhet të ketë progres. But Azerbaijan has recently, I mean not recently, but over the past several months, it has been talking about a so-called corridor opening route for Azerbaijan from western Azerbaijan over Armenia to Nakhchivan exclave. Në muajt e fundit Azerbajxhani ka folur për të hapur një korridor nga perëndimi I Azerbajxhanit në Armeni. And they are calling it Zangezur corridor. Azeri leader is calling it Zangezur corridor. Dhe lideri azer po e quan korridori I Zangezorit. But Armenian side has repeatedly said that we are not moving forward with the understanding of corridor. Por ana armene ka thënë vazhdimisht që ne nuk do të ecim përpara në kuptimin e korridorëve. We are talking about opening of railways, of motorways and all communication routes. Ne po flasim për të hapur hekurrullat, për të hapur rrugët kombëtare dhe çdo linjë komunikimi. The idea of so-called corridor is an idea about right of extraterritoriality. Ideja e të ashtuquajtur korridore është një e drejtë e cila merr parasysh dhe konceptin ekstraterritorial. And what the Azeri leadership is presenting, that means that it wishes to cut Armenia from its southern border with Iran. Dhe çfarë nënkupton leadershipi azer është që do ta ndërpresi, do ta izolojë Armenin nga fqinjit I tij në jug. And the Armenian foreign ministry has several times underlined that, and the Armenian leadership generally has several times underlined that this is unacceptable, this logic. Dhe Ministria e Jashtme armene ka disa herë ka theksuar dhe ka nënvizuar që kjo logjikë është e papranueshme për ta. But of course all of this is moving forward in the context of general Nagorno-Karabakh settlement issue. Por gjitha kjo po ecën përpara në mënyrë të përgjithshme dhe për zgjidhjen e konfliktit të Nagorno-Karabakut. And it's hard to dissect one issue or divide one issue from the other. Dhe është e vështirë të ndash njërin nga tjetra në zgjidhjen e këtij konflikti. Zoti ambasador, vendi juaj ka marrëdhënie të mira me Rusinë, me Perëndimin, por edhe me vende të tjera. Si është qëndrimi I qeverisë suaj sa I përket luftës? Mr. Ambassador, your country has good relations with Russia, with the West, but even other countries. What is your government's stance on the war? On war? Ja. Which war? Lufta që po ndodh. Për luftën po flasim për luftën e Rusisë me Ukrainën. Okay. We're talking about the Russian-Ukrainian war. Si ka ndikuar, edhe pyetja tjetër është si ka ndikuar në ekonominë armene pushtimi rus në Ukrainë. And the other Kjo është question shumë e is rëndësishme.
how has the Russian invasion impacted the Armenian economy? Russian invasion into Ukraine. Well, on the situation of Ukraine, Armenia is trying to abstain from from supporting this or that side. Në lidhje me situatën në Ukrainë, Armenia është munduar që të abstenojë për të suportuar si njërin ose anën tjetër. Armenia is supporting a peaceful solution to this crisis. Armenia mbështet një zgjidhje paqësore të kësaj krize. Because we have, I should say that this is extremely important to understand, there are more than 500,000 Armenians in Ukraine. Sepse dhe kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, ne kemi më shumë se 500,000 armen në Ukrainë. And they are involved in both sides of the conflict. Që janë të përfshirë në të dy anët e konfliktit. And they are taking part in both sides against each other. Janë pjesë e të dyja palëve të konfliktit. So for us it's a very